Donëse nga zgjedhjet e ardhshme na ndajnë rreth 9 muaj, partitë opozitare kanë nisur koordinimin e tyre për të bashkëpunuar në terren, si dhe për hartimin e listave të kandidatëve për deputet. Kryetari i Partisë së Lirisë Ilir Meta dhe sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Flamur Noka kanë zhvilluar një takim informal ku në fokus ka qenë aksioni opozitar dhe zgjedhjet. Në konferencën për mediat, Meta dha detaje në lidhje me diskutimet e bëra në këtë takim. Është diskutuar edhe për tema ndryshme të bashkëpunimit, që nga përshkallëzimi i protestave dhe natyrisht edhe për të forcuar bashkëpunimin edhe ndërtim të zgjedhjeve të vitit tashëm. Meta nuk dha një përgjigje nëse emri i tij do të jetë në listën e mbyllur të kandidatëve për deputet apo të hapur, ku mund të zgjidhet drejt për drejt nga qytetarët, por theksoi se për të ka rëndësi fitoria e opozitës. Partia e Lirisë në çdo rast do të preferonte në radhë të parë fitoren e opozitës. Teksa Partia Socialiste tashmë i ka ndarë skuadrat dhe detyrat në kuadër të përgatitjeve të zgjedhjeve, Partia Demokratike ende po punon për bashkimin e demokratëve